Autoritetet u kanë dërzuar marketeve listën e produkteve ushqimore, çmimet e të cileve do të duhet të ulëshin pas rikthimit të marshës. Ekipi televizioni Shenja përsëri vizitoi disa markete, menaxherët e të cileve nuk kanë pranuar të flasin para kamerave. Megjithatë, jo zyrtarisht mësohet se ka ulje shumë simbolike të çmimeve të disa produkteve për 1 ose 2 denar. 1 kg sheqer, nëse para 2 ditëve ka kushtuar 55 denar, sot e njëjtë është liruar vetëm për 1 denar dhe shitet 54 denar. Njëjtë edhe vaj ishte 156 denar, tani më shitet 155 denar. Vetëm qumështi ka pësuar ulje të çmimit më shumë, nga 83 denar, tani më shitet për 63 denar. Ndërkaq, një ulje të tillë qytetarët intervistuar thanë se asgjë e kanë vërejtur. Ata theksojnë se nga dita në ditë po rritin çmimet e produkteve dhe menzi po arrin të përmbushin kërkesat elementare. Skoro. Atë që arrit ata shohin në market nuk ka asnjë ulje të çmimeve në përgjithësi. Nuk ka, nuk ka. Madje ka disa çmime që janë ngritur. Po ne primitivin e zëmë bashkë. Nuk vërejta asgjë, nuk bleva shumë produkte, por njëti ishin, nuk ka asgjë ndryshim. Vendimi për ulje të çmimeve të disa produkteve ushqimore bazë, edhe pas rikthimit të marxës për 5 dhe 10% për produktet ushqimore bazë.